Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Gjethja e mrekullisë që trajton tensionin e lartë, diabetin dhe pagjëmsin. Dafina është përdorur nga para ardhës titan për të përgatitur finjë, dezinfektant ose sapun për të pastruar rrobat dhe enët e kuzhinës. Veçanërisht në rastet e shfaqjes së epidemive, romakët e lashtë e përdornin dafinën për të trajtuar sëmundjet e mushkërisë. Në ditët e sotme, vlerat e dafinës shkojnë përtej dhe përfshin stomakun dhe veshkat. Këto gjethe funksionojnë dhe kanë aftësinë të dezinfektojnë trupin, diabetin ta mbajnë nën kontroll, të përmirësojnë shëndetin e zemrës, të reduktojnë inflamacionin dhe njëkohësisht të rregullojnë frymëmarrjen, të përmirësojnë tretjen, të lehtësojnë dhimbjet nga reumatizma, luftojnë bronkitin, parandalojnë gripin e shumë të tjerë. Gjethet e dafinës vijnë nga familja Lauris Nobilis, vendlindja e së cilës është me zdheu. Kjo bim hyjnore është e pasur me vitaminën C, vitamin B dhe A. Kjo e fundit është një antioksidant natural që njihet të gjithashtu për mbrojtjen e shikimit, por edhe mbrojtjen nga sëmundje të mushkërive. Dafina ka në përmbajtjen e saj një nivel të lartë të mineraleve si bakri, potasi, kalciumi, mangani, hekuri, zinku dhe magnezi, pasi ndihmon edhe në mbajtjen nën kontroll të rrahjeve të zemrës dhe tensionit të gjakut. Hekuri gjithashtu është thelbësor në prodhimin e ruazave të kuqe të gjakut. Dafina dhe sistemi tretës. Gjethet e dafinës kanë një impakt të fort në përmbajtjen organike të gjetheve gjithashtu, si një rol në sistemin tretës si diuretik që ul nivelin e toksinave në trup dhe reagon ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtjet organike të gjetheve gjithashtu ndihmojnë me tretjen dhe që të sojnë një stomak të trazuar dhe zorët. Dafina dhe frymëmarrja. Vaji i dafinës mundet që të përdoret për të lyer krahërorin dhe për të ndihmuar personat të cilët kanë probleme me frymëmarrjen. Nëse nuk keni mundësi që të përdorni vaj, mjafton që të zgjini ujë me dafinë në mënyrë që të shfrytëzoni avullin që do t'ju lehtësoj dhe do të eliminoj bakteret e rrezikshme të cilat gjenden në sistemin e frymëmarrjes. Por kujdes, sepse përdorimi i vajit të dafinës i ndalohet grave shtatzëna. Përmirëson gjithashtu shëndetin e flokëve. Nëse do të përmirësosh shëndetin e flokëve dhe dëshiron të heqësh zbokthin, atëherë përdor gjethe dafine. Lagja ato me ujë dhe fërko lëkurën e kokës pas larjes. Përbërësit e dafinës do të heqin gjithashtu zbokthin dhe do të zbusin lëkurën e thatë. Dafina ka efekt anti-inflamator. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është se këto gjethe reduktojnë inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtjen e tyre një element të njohur si partenoloid që redukton irritimin në zonat të caktuara të cilat mund të jenë prekur nga artriti. Dafina ndihmon në zemrën. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtjen e tyre acid kafeik dhe rutin, dy elemente që i japin në zemrës forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Gjithashtu, këtu ju do të mësoni se dafina shërben edhe kundër ankthit dhe stresit.
Dafina ka një efekt lehtësues, çlirues dhe qetësues. Trumza, borziloku dhe dafina kanë në përmbajtjen e tyre linalol, një element i cili ul hormonet e stresit në organizëm. Ndaj gjethet e dafinës të ndihmojnë të qetësohesh edhe në momentet më stresuese, kur ankthi është më i lartë. Dafina kundër diabetit. Gjethet e dafinës kanë gjithashtu një lidhje direkte me rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Konsumimi i rregullt i gjetheve ul rrezikun e sëmundjes së diabetit. Vajulli i ri me gjethe dafine, kura për variqet dhe dhimbjet e kyçeve. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë 60 gram dafin gjethe të njoma ose të thata, 500 ml ose ndryshe 2 gota vajulli i ri. Mundet që t'i shtoni edhe rozmarin për aromë. Udhëzimet: së pari coptojni dhe shtypeni gjethet e dafinës. Hidheni në kavanoz qelqi dhe mbulojni me vaj ulliri. Mbylleni kapakun fort dhe lëreni në një vend të errët dhe të freskët për 14 ditë. Her pas here shkondeni kavanozët e qelqit që të lejohet për zgjerja e një traçme. Pas 2 javësh kullojeni lëngun me një nap të pastër. Vajin shërues futeni në një shishe qelqi dhe mbajeni atë në një vend të ftohtë dhe të errët. Përdorimi: vajin me gjethe dafine mund ta ngrohni në avull dhe më pas ta përdorni të fërkoni kyçe dhe gjymtyrë të cilët ju dhëmbin. Përveç kësaj, vajin shërues mund ta përdorni për të trajtuar ulçërën limfatike, migrenën dhe infeksionet e veshit. Në qoftë se keni dhimbje të forta koke, aplikojeni atë në të dy anët e kokës. Dhimbja do të ikë brenda pak kohëve. Konsumimi: këtë vaj mund ta pini për problemet e stomakut, mëlçin dhe oreksin. Mund ta konsumoni një lugë gjelle në mëngjes esëll për 30 ditë, kurën e përsërisni nëse ndjeni të nevojshme. Me dafin kundër gripit, blokimeve dhe sekrecioneve. Kura me avullin e lëshuar nga dafina i hap rrugët e frymëmarrjes dhe zhbllokon gjithashtu hundët. Ekspertët nga ana tjetër rekomandojnë zgjerjen e 6 gjetheve të dafinës në 2 gota me ujë. Pasti ujë të ketë marrë valë, hiqeni nga zjarri dhe hidheni në një enë tjetër. Mbulojeni kokën gjithashtu me peshqirë dhe mbajeni fytyrën pranë enës. Merrni frymë thellë duke nuhatur aromën e këndshme të dafinës. Shurup kolle përgatitur në shtëpi. Dafina përbën një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e thatë dhe gjithashtu kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë, kura në të cilën në një tenxhere ose çajnik ju udhëzojmë që të hidhni 2 gota me ujë dhe më pas 6 gjethe dafin. Pasti të kenë zgjerë për të paktën 15 minuta, kullojeni lëngun dhe lëreni të ftohet. Përzieni mirë përbërësit në një tas qelqi dhe shtoni 6 lugë gjelle me sheqer kafë dhe lëngun e një limoni. Përzieni mirë përbërësit me njëri tjetrin dhe lëngun më pas futeni në një kavanoz me kapak të cilin mundet që ta ruani në frigorifer për 7 ditë. Kompresat me gjethe dafine. Gjethet e dafinës janë shumë të mira kundër bronshitit. Me to, ju mund të bëni kompresa të mira shëruese. Në një tenxhere të vogël, hidhni 2 gota me ujë dhe pasi të kenë marrë valë, shtoni 3 gjethe dafinë. Fikeni sobën dhe pas pak minutash në tenxhere, hidhni një nap në të cilën më pas mund ta përdorni si kompres dhe ta mbani në krahror. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë,
kliko, subscribe. Njoftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.